Ato në rregull. Po muhabeti, zemërgjerësia që po e qetshin tavolinën dhe buzëqeshja aty në është shumë është e bukur. Respekt për gjitha, edhe Istogu vendi jonë. Vushtrina, si Peja, thua. Po, po, Vushtrrin, po. Definitivisht nuk kemi pasur kontakte me herë, se s'kam pas njeri atje apo s'kemi pas, po vetëm çuni ka hyrë atje policinë, shkollën e policisë ato, edhe është ka pas shoqni me dy kolegë, pastaj që nga ajo kohë kemi kontaktin e shkojmë rregullisht dhe na presin shumë bukur, po edhe ata vinë tek ne mirë, po pa keq kuptime, edhe vendi ynë është i mirë Istogu, po kur shkojmë Vushtrri ndihemi si shpëton. Janë shumë mikprica, shumë zemërgjore. Çka po të bjen sy kur po shkon Vushtrri me një herë kështu, si mysafir? Çka po të pëlqen, po të lën kështu përshtypje tamam kur po kthehesh në Istok, pastaj thu pse na se kemi këto ose pse si jemi dashur nashta. Nuk e di, atje ka çka ka mujt në vetë shumë njerëz më të afërt, më ishe më të buzëqeshur, nuk e di, ndoshta edhe nga ne, po ajo diçka që e folëm me të shoqen, me fëmijën që janë shumë zemërgjon, nuk e di, e shpresoj që ta kenë gjithmonë këtë. Po. Zotri, faleminderit shumë që ka ndajte me ne. E vlerësoj Respekt, shumë. faleminderit. Shëndet, tung tung. Qysh mos më të pëlqy çka thot? Është nga Istogu.